Lidhja socialdemokrate e Maqedonisë vazhdon të premtoj pak reale mesatare prej 30.000 denarve. Thekson se me politika përgjegjëse ekonomike do të mundësoj rritje reale ekonomike në Maqedoni dhe jetë cilësore për të gjithë qytetarët. Spiralin e rritjes së pagave do të hapi me rritjen e pagës minimale, e cila në 4 muajt e parë të mandatit do të rritet në 12.000 denar për të gjithë punojësit, ndërsa deri në fund të mandatit deri 16.000 denar. Pagën mesatare prej 30.000 denar do të asigurojmë me mbështetje të fuqishme të ndërmarrjeve vendore, mikro, të vogla dhe të mesme, për të cilët planifikohen 140 milion euro, ndihmë të drejtë për drejt shtetërore, njoftoi sot Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë. Reagoj me njëherë VMRO DPMN-ja ku theksua se premtimet e Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë janë të rreshme dhe thekson se edhe në vitin 2002 premtonin punësime për një antar të secilës familje dhe mbështetje për ndërmarjet, por përkundër kësaj e rritën pa punësinë në 39% dhe mbyllën qindra fabrika. Prandaj qytetarët nuk i besojnë Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë dhe prandaj nuk i dhanë mbështetje në zgjedhje, sepse politikat katastrofale të Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë nuk dëshirojnë të ndjenë sërish në lëkurën e vetë, thuhet në reagimin e VMRO-DPMN-së.